Ashkent aksidental në rajon. KDNJ reagon ndaj padisë për vendosjen e flamurit në Preshev. Nisma për të drejtat e njeriut fiton betejën me gazetën Informer. Mirëmbrëma të respektuar shikues, në vazhdim do të ndiqni edicionin informativ të televizionit Spektri. Vikendi që tashmë lam pas është karakterizuar me shumë ndodhi në rajonin tonë. Gjithçka ka nisur me aksidentin fatal dhe vdekjen e dy emigrantëve në afërsi të stacionit Hekurudhor në Bujanovc, për të vazhduar me një aksident tjetër me protagonist një familje nga Bilaçi, e cila për fat kaloi pa pasoja. E sot, në komunën e Gjilanit, ka ndodhur një tërmet, kurse kronika flet për rikthimin e kolonave në kufi dhe kontrabandën me duhan. Vikendi që sa po lam pas është karakterizuar me shumë ndodhi në rajonin tonë, duke u nisur nga fetkeqësit në komunikacion, kontrabandat, tërmetet, pritjet e gjata në kufi e të tjerë. Pa dyshim aksidenti më i kopshëm ka ndodhur të dielën, herët në mëngjes, në afërsi të stacionit Hekurudhor të Bujanovcit, ku dy meshkuj të moshës së mesme, për të cilët dyshohet se ishin emigrant ilegal nga lindja e mesme, kanë gjetur vdekjen. Aksidentin e ka konfirmuar policia në Vranjë. Siç ka deklaruar Goran Jovičić nga zyra e zëdhënësit të policisë në Vranjë, aksidenti ka ndodhur në orën 58 minuta, kur treni ndërkombëtar i mallrave me numër 4570 në shpejtësi të madhe po vinte nga drejtimi i Shkupit dhe me këtë rast ka goditur dy emigrantët. Ndërkohë dëshmitarët i kanë thënë portalit informativ Titulli se në vendin e aksidentit ishte një pamje të mërshme, ku nga forca e goditjes trupat e viktimave ishin shpërndarë në shumë vende në Hekurudhë. Sipas deklaratës së drejtuesit të trenit dhe në organeve hetimore, viktimat dyshohet se po pushonin në shinat e trenit dhe se ai ka tentuar që t'i paralajmërojë me anë të sirenës, por se emigrantët nuk kanë arritur të larguan nga traseja. Hetimet në vendin e ngjarjes i ka kryer zëvendës prokurori gjykatës themelore të Vranjës dhe pjesëtarës e policisë nga ky qytet. Kur jemi tek aksidentet në komunikacion, një familje katërantarshe nga Bilaçi për pak i ka shpirtuar më të keqes. Si pasoj e reshjeve të shiut, vetura me të cilën po udhtonin ata ka rënë dje në liçenin e Badovcit. Për fat, familja kishte kaluar pa dëmtime. Familja katërantarshe nga fshati Bilaçi i komunës së Bujanovcit ishte nisur për në aeroportin e Prishtinës për të përcjellur djalin. Fillimisht ishin fshatarët e kësaj zone ata të cilët ju kanë dalë në ndihmë kësaj familjeje. Ndërkohë në një aksion të përbashkët të policisë dhe dogonjerëve në komunën e Bujanovcit janë zbuluar 350 kg duhan të grirë për të cilën dyshohet se ka hyrë ilegalisht në Serbi. Me të ashtu quajtur në kontrollim të detajuar në natën e 4 prillit, çka nënkupton kontroll edhe jashtë pikës kufitare, ishte ndaluar vetura tipit Volkswagen Touran me targa të Pančevës, me të cilën po udhtonte 30 vjeçari po nga ky qytet. Tek ai janë gjetur 350 kg duhan i paketuar në 15 qese. Për sasi në fjalë, i ndaluari nuk posedonte asnjë dokument, ndërsa duhani ishte me përjardhje nga Maqedonia dhe ishte transportuar nga Kosova. I ndaluari ka udhëtuar drejt Serbisë qendrore dhe dyshohet se kishte destinuar duhanin për të shitur atje, njoftojnë doganat e Serbisë. Sot ndërka që rreth orës 10:50 është ndjerë një dridhje fuqishme në Gjilan. Dridhjet e tokës janë dëgjuar në tërë qytetin. Tërmeti 3.4 shkallë të Richterit ka pasur epicentrin në fshatin Pasjan të Gjilanit, raportoi KTV. Ndonëse nuk janë shënuar dëme apo viktima, banorët janë shqetësuar dhe shumë prej tyre edhe kanë dalë jashtë shtëpive. Rajoni Gjilanit është i njohur si vend seismik dhe me njeshmëritë e lartë të tërmeteve për shkak të hapësirave termale që ndodhin në shumë pjesë të Anamoravës. Krejtësisht në fund, janë rikthyer kolonat kufitare në zonën Kosovë-Serbi. Pritjet më të theksuar janë kryesisht në daljet e pikalimet kufitare, Merdardha dhe Ybardh, ku pritjet janë të gjata deri në 1 orë dhe më tepër dhe ku ka kolona për shkak të fluksit të madh të qytetarëve, thonë zyrtarët e policisë. Kolonat kanë filluar të formohen nga orët e parë të mëngjesit. Numri më i madh i veturave që hynin në Serbi janë me targa të shteteve të Evropës Perëndimore të bashkëdhëtarëve që po kthehen në vendet e tyre të punës pas përfundimit të pushimit me rastin e festës së Pashkëve. Në pikat e tjera kufitare, qarkullimi po zhvillohet normalisht dhe pa pritje të gjata.
Ndërkaq, Këshilli për të drejtat e njeriut në Lugin ka reaguar ndaj kërkesës organeve të Ministrisë së Punëve të Brendshme drejtuar gjykatës për kundërvajtje në Preshev për inicimin e procedurës kundërvajtse lidhur me përdorimin e flamurit kombëtar. Detajet e reagimit do t'i mësonin nga materialit të cilin do t'a ndiqni në vijim. Këshilli për të drejtat e njeriut ka reaguar ndaj kërkesës së organeve të Ministrisë së Punëve të Brendshme drejtuar gjykatës për kundërvajtjen e Preshev për inicimin e procedurës kundërvajtse ndaj personit juridik Iliri, përkatësisht personit fizik Iljan Jusufi, si pronari i kafeterisë Iliri, ish klub, për siç pretendohet shkeljen e njëni 41.1.9.3 e ligjit mbi dukjen dhe përdorimin e stemës, flamurit dhe himnit të Republikës së Serbisë. Këtë dënjëri kujton se njëni 79 i kushtetutës së Republikës së Serbisë ja një njëherësht të drejtën pjestarve të pakicëve komptare për të shprehur veçoritë e tyre komptare, së dhe të drejtën e përdorimit të simboleve të tyre komptare në hapësirat publike. Një drejtë e tillë është e garantuar edhe me të gjitha konventet ndërkombëtare në shkruesat e cilëve është edhe Republika e Serbisë. Këtë dënjë vlerëson se referenca ligjore në të cilën bazohet në këtë rast Ministria e Punëve të Brendshme është jo vetëm në shpërputhje me Kushtetutën e Republikës së Serbisë dhe me konventet ndërkombëtare mbi të drejtat e njeriut, por është orientuar qëllimshëm mbi nenin 41 të ligjit mbi dukjen dhe përdorimin e stemës, flamurit dhe himnit të Republikës së Serbisë, duke ndërlidhur realisht me nenin 16 të ligjit për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të pakicëve kombëtare, e që ndalon përdorimin e simboleve kombëtare, të cilat janë identike me simbolet e shteteve të tjera. Këshilli për të drejtat e njeriut vlerëson se është domosdoshme që sa më shpejt të harmonizohet ligji për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të pakicëve kombëtare me Kushtetutën e Republikës së Serbisë, si dhe me Konventën ndërkombëtare për të drejtat e njeriut dhe të minoriteteve. KDNJ shpreh gjithashtu dyshimin e saj ndaj procedurës së iniciuar ndaj personit fizik Iljan Jusufi në cilësinë e personit juridik, duke pasur parasysh se vetë organet shtetërore të sigurisë po vërtetojnë se zbatojnë përsëri standarde selektive, nga se më 28 nëntor të vitit 2014, flamuri kombëtar shqiptar është ngritur edhe nëpër institucionet shtetërore dhe publike në komunat e Preshevës dhe Bujanocit, mbase më të rëndësishme për nga përgjegjësi juridike, e si të tilla, ato nuk janë proceduar fare nga po njëjti organ për të njëjtën vepër. Këshilli për të drejtat e njeriut e fton qeverinë e Republikës së Serbisë që sa më shpejt të zgjidh çështjen e përdorimit ligjor të simboleve kombëtare shqiptare në Serbi dhe të ndërpres metodat e vjetra të presionit dhe shantazhit në emër të shtetit ligjor, thuhet në reagimin e Këshillit për të drejtat e njeriut të Luginës. Më në fund, dikujt i tërhiqet vërejtja për përdorimin e termeve nënçmuese për shqiptarët. Këshilli i medjave të shkruara të Serbisë ka gjetur fajtore gazetën e përditshme të Beogradit Informer për shkeljen e kodeksit të gazetarve që ka të bëj me shprehjen fyese ndaj shqiptarve. Iniciativa për të paditur këtë gazet ishte ndërmarrë nga ana e nismës së të rinjëve për të drejtat e njeriut. E përditshmja Beogradës e Informer ka shkelur kodeksin gazetaresk me përdorimin e fjalës shqiptar. Kjo është vendimi Këshillit të Medjave në bazë të ankesës organizatës Nisma e të Rinjëve për të drejtat e njeriut. Komisioni ankesave të Këshillit të Medjave ka shqiptuar dënim publik për të përditshmën Informer për shkeljen e kodit të gazetarve të Serbisë me përdorimin e fjalës shqiptar. Bazuar në ankesën e nismës së të rinjëve për të drejtat e njeriut, komisioni arriti në përfundim se Informer ka shkelur kodin në lidhje me përqetësinë e gazetarëve dhe vëmendjen gazetareske. Në artikullin e botuar në Informer më 18 shkurt 2015, ka përdorur në mënyrë të përsëritur një term nënçmues për të treguar shqiptarët që sipas gazetës në Austri sulmuan një serb etnik dhe e rahnat, si pasojë së cilës a i vdeq pas disa ditësh. Në ankesën e saj, Nisma ka theksuar se përdorimi i fjalës shqiptar në gjuhën serbe arsyetohet si e pa bazë, me mënyrën se si e njëjta fjalë përdoret në gjuhën shqipe. Fjala shqiptar në media dhe në opinion në Serbi përdoret në kontekst negativ dhe ofendues, për ndryshim nga fjala shqiptar. Përveç kësaj, fjalët shqiptar në shqip dhe shqiptar në gjuhën serbe nuk kanë të njëjtin kuptim dhe e kanë shqiptim e akcentim ndryshe. Komisioni me arsyetim ka përsëritur këtë qëndrim të nismës
duke shtuar se informer me sa duket ka përdorur termin në nënshmues me qëllim që të fiej shqiptarët. Por gjithashtu vuri në dukje se kodeksi parashikon se në raportet e akteve kriminale, kompësia të dishuarve dhe viktimave përmenden vetëm kur ato janë të lidhura direkt, me lojnë dhe natyren e krimeve të kryera, e që në këtë rast nuk ishte prova se akti ishte i krimeve me motive etnike. Nisma të rinjeve për të drejtat e njeriut e mirëpret këtë veprim të Komisionit për Ankesa dhe apelon dhe i gazetarve që t'i përmbahen kodeksit, dhe se do t'i kundërvijen të gjithë atyre që shkelin të drejtat e njeriut, apo atyre që bëjnë çdo lloj diskriminimi, gjuhën e urrejtjes dhe nxitjen e dhunës. Gjithashtu nisma i tërheq vëmendjen gazetarëve për faktin se sipas kodeksit duhet të jenë të vedeshëm për rrezikun nga mundësia për hapje së diskriminimit nga media dhe se duhet të bëjnë gjithçka për të shmangur diskriminimin në bazë të racës, gjinis, moshës, orientimit seksual, gjuhës, fes, politikës dhe orientimeve të tjera kombëtare ose shoqërore. Kryetari i Partisë Demokratike Progresive Nenad Drašić ka deklaruar se serbët nuk kanë fituar asgjë, por kanë humbur për shkak të bojkotimit dimujor të kuvendit dhe të qeverisë së Kosovës. Me bojkotin e listës serbe nuk kemi fituar asgjë, e me siguri kemi humbur gjithë vitin 2015, pasi në fund të shkurtit e në fillim të marsit filluat me alokimin e mjeteve për financimin e projekteve dhe tashmë kemi humbur kontrollimin e këtyre mjeteve, me që nuk mund t'i destinojmë ashtu si që ishin para par me projekte, ka thëmë për bles të Beogradit Nenad Drašić. Drašić, i cili është deputeti vetëm serb që nuk e bojkoton punën e parlamentit të Kosovës, ka thënë se dy ministri që i takojnë bashkësi serbe, Ministria për Kthim dhe Komunitete dhe administratës lokale, po funksionojnë pa problem transmeton koha piknet. A i ka sqaruar se zëvendës ministrat në munges të ministrave serb që po bojkotojnë, kanë marrë tërë përgjegjësinë dhe të gjitha aktivitetet. Ambasadori i Holandës në Kosovë Robert Bosch shprehet i abitur se si politikanët vendorë deri më tani më shumë e kanë shikuar interesin personal, se sa siç thot ai, interesin e Kosovës. Sipas Bosch, mentaliteti i përgjithshëm këtu është se të gjithë dëshirojnë shumë shpejt të pasurohen dhe nuk mendojnë një qëllim të tillë të arrijnë në aspekt afatgjat. Këto komente Bosch i ka bërë gjatë një interviste për gazetën Zëri, ku ka folur edhe për krijimin e gjykatës speciale, e cila sipas tij nuk është kundër UÇK-s. Janë aq shumë akuza dhe kundër akuza për krime lufte, dhe cila do qofte vërteta duhet t'i vi fundi. Nëse kjo nuk vërtetohet, atëherë akuzat e tilla do t'ju përcjellin përgjithmonë. Jepin një fund kësaj, pasi që nuk mund t'i lejoni që të jeni të lidhur pas diçkaje që nuk ka përgjigje, është shprehur Bosch. Po bëhen gati 9 muaj që kur u vendos pengesa mbi urën kryesore të Ibrit në Mitrovic, e quajtur nga serbët Parku i Paqes, ndërsa nga shqiptarët Parku i Turpit. Ndërsa edhe pas shumë bisedimeve që po zhvillohen në Bruksel, ajo vazhdon të mbetet aty. Ministrja për dialogën Edita Tahiri thot se takimi i dy kryeministrave Mustafa Vučić në Bruksel duhet të rezultoj me lirimin e urës së Ibrit sa më shpejt, brenda 3 muajsh, dhe po thuj se njëjtë thonë edhe dy kryetarët e këtij qiteti Batiri e Rakiç. Mirë po asnjëri nuk e din datën e saktë dhe formën si do të lirohet ajo. Burimet të Kosovapresit kanë bërë të ditur se barikada mbi urën e Ibrit do të largohet në muajin qershor, përkatësisht me datën 18 qershor në një vjetorin e vendosjes së saj, ndërsa qarkullimi do të bëhet vetëm në drejtim një kahësh. Qytetarët do të lëvizin në të dy drejtimet, ndërsa automjetet vetëm në një drejtim. Kjo nuk kupton se automjetet nga Veriu në jug do të shfrytëzojnë urën kryesore të Ibrit, ndërkaq automjetet nga jugu në Veri mund të shfrytëzojnë urën lindore, përkatësisht a që ndodhet në lagjën e boshnjakve, kanë thënë burimet.
Të respektuar shikues, ne këtu përmbyllim këtë edicion informativ, ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe deri në takimin e radhës, mirëmbeçje.